Pjetër Bugji ishte nga mati, ai 18 vjet prift në Kosovë dhe në Shqipëri, në pjesën do në prezër në Kosovë dhe në Shqipëri, dhe thot që shkruan letër, thot, në vitin 1621, thot, të gjithë thot katolikët do t'jenë edhe ortodoksë në luftë, po unë thot njof edhe muslimant që janë dakord edhe ata në që ofse në mështetni, mu këthy, pra aje le të shkruar që edhe muslimant ishin dakord për të luftuar kundra turqve. Kjo është e shkruar,